E bre bir, isholla nuk e merr vesh djalli n'gurbet, që jena ra n'gjak. Isholla babë, se çohet e vjen, e po tutna e vrasin rrugës najkon, e që atëherë nuk ja fali vetes, sot jam gjallë. Ki drejt, ki drejt. Se vallahi, nuk i dihet, e keqja vjen shumë shpejt. Pe di bre babë se shumë kum gabu, po tash u bo shumë vonë. O bir, na po menojmë për mu bo mirë, e isholla Zoti e bon mirë, e na duhet me punu natë e ditë për mu bo mirë. Isholla bre babë se po më vje keq edhe pej një qasis, se bej hasi po na nimojnë ka pak. Tash edhe na me mujt pak me dal n'ara, se janë mejt edhe lëpt, besa pa i shumë. Është pak vështirë edhe për neve. Po, hajr bofshin, krejt ata që po na nimojnë, e ka pak po na shlirojnë, se një onë mshel, edhe në tjetrën onë skomja, këto të shkatrojnë edhe ma zi. Po isholla Zoti e bon hajr, e bon mirë për tonë, edhe për neve. Isholla bre babë.